ndërruar të le ju flas nga studio emisionet opinion në një intervjis. Një intervjis e cila fokusohet të një njëjarë rrëllet e vishë e panjore e historisë Shqipëris, flas rrëllet e vishë e panjore, sepse në videt e komunizmit ishe pa mundur të flitej. për të në videt post-komuniste, duke se problematika shqiptare nuk lejoj që të lojmi shumë në një njëjarje e cila pa dushim zëpesh një historin ton, lidhet me lërgimin e mbredit zonë nga Shqipëria pas pushtimit italian, 7 pril të e 39 dhe me jetën e ti në mërgim. Jetën e ti në mërgim për cilën si kurse dhash nuk është folur pëthuj se fare në bidet e komunizmit, me gjithse jeta ose aktivitetit ti politik në Shqipëri që prej vitit 1900, se do mos që prej vitit 1920 dhe në vitit 1939, pra 19 vitet kërë e dominoj jetën politike shqiptare janë të njohra ato në mërgim thuaj se kanë betur në heshtje. Parësish se një seri kronikash shqip pas pak regjia besoj do të një vendosë për mbulim, parësish se një seri kronika e kanë a, ndërkomtare, dhysh, britanike, franceze, a, suedeze, apo polake e kanë fokusuar atë ose e kanë fiksuar atë në momentet e ati që që e shtektimi ose mërgimi ti në përëndim gjithësësi për jetën e ti, që nga vitin 1939 dhe në vitin 1961, kura i ndroj në një spital të Parisit, pra për 22 vjetë, po thuj se dhjenë pak gjëra. Personajë i sotëm, iftuar në mision, në studion e emisionet opinion, është njëri prej atyre, që më shumë se kushtë do tjetër mund të shmoj për këto vite. është nipi i mbretit zogë. Djali vlajt ma ati, që vetë Skander Zogu, jeton në Paris të Francës, dhe ka shëgjëruar mbretin, pra është larguar së bashku me mbretin nga Shqipëria, dhe ka shëgjëruar në tapat kryesore dhe më të rëndësishme të ati që më të quaj rukëtimi ti ose mërgimi ti 22 vjeqarë. Mi më rëma, mi se këne ardhër, zotë i zotë. Në fakt, doja të unë thash që ju larguar bashkë me mbretin nga Shqipëria dhe keni shëqyruar atëm pjesën më të madhe të uhtimit ti ose të egzili ti 22 vjeqarë. Por, parës sa të filloj me me egzili, nuk kam përgatitur edhe një seri kronikasht të cilat kthejnë kronikat kohës, cilat kthejnë ose vendosin qëndër të vëmëndjes dhe njërë atë që që edhe migrimi mbretit zokë, por doja të pyësja, cila ishte lidhe ju e me mbreti, në jeni djali i vlajt mbretit, apo jo? Unë jam djali i prindë gjelalit, vlau mbretit. I cili ishe vlaj më i madhë? Më ma, i madhë, e unë kam jetu me motërën temë, në vdik nana, e ne kimi jetu në palat me princeshat, pse u martu baba, prapë, oh. atëre mreti Zogë so, nuk kishte e fmi, nuk ishte i martu, e ne në majti pranë të... Pra ju kene jetuar dhe në Shqipëri pranë mbretit sh... Zogë? Pranë mbretit me, me princeshat. Për sa vite? E, kjash vjeqë. Gjë... Motra i me ka kjenë 7 vjeqë, unë kam kjenë 6 vjeqë. Dhe ki... kimi... Po... Me 7 prilë, kur, kur u pushtu Shqipnia, me 7 prilë 1989, baba jynë, Gjelal Zogu, erdh me namar, e neve jemi nisë me një konvoj në shkup. E mba një mënd atmosferën që... E mba ki... një mënd, pës e nora pesë mënd gjesit, neve ishme me një guvernant gjermane, afrë princeshavet, palati princeshavet, edhe erdh baba jenë, namur shpet-shpet, e ne u spatëm kohë bile me realizu që është, ishte natë, natë kohë, ishte... Nuk... Ju kishë i gjuar që Shqipria po pushtoj nga Italia? Jo, nuk, di, nuk dishim nga. Ja. Unë, si ka, e maj mendë se unë duishe me ushtarë të ashtu... Pre plumbi. Pre plumbi. E ne i thuishe asajt uh, guvernantës, kur do të shkojmë në durës? për gjdo vjetë, më rejtë kur shkojmë të përpushim në plajë, në durës, e ne ne veshkojshim bashkë. E na jo më tha, shiko s'kënder, tha, nuk kemi shku në plash, pëse ajo do të temë më tregu se lufta është afrë. Po unë nuk e kuptova, i shafëmi atë edhe, e, e në ne neve unisim për shkup. Në pesë të mjësit? Në pesë po, të mjësit. Po, i minis të ka dhit automobila. Kush ishte së bashku me ju? E, po me ndojë unë të ashtë, ishte baba jënë, e në ishte kolonel Selmani, ka qenë Musa Juka, pëse neve kretë, Musa Juka, ishin... Ministri Brëndshëm. Mi, ministri Brëndshëm, ishin disa personalitet tjetër. Ne të më në shkupja një javë, dy javë, e në unisim për stamor. Mrejt i zok atëhere, një, ishte njësë për Greki, ga Greki u takum në stamor. Përse nuk uftuat me autokolonën e mbretit, por në dy drejtimet e ndryshme? Këtë vendimin nuk e di... U danë dy, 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 dy Auto, kolona. Po. Ta shë atje nuk mundem me ju shpegju, përse se di përse si u të saktu kjo pun, po vendimi ishte me u takun së të modhë. Shku një kolon shkoj ka Grecia... Ju ke ikur për para mbretit zog? Jo, atë ditë, me 7 prilë. Me, me 7... zog dy ditë ma vonë ashtë njësë. Më duket me zog zogë ashtë njësë në Korçë. Dhe ka datë 9 prilë ka kaluar kufirin me Grecia. Kufirin Grecia. Neve jemi njësë me 7 prilë ka... Dhejtë jemi një shkup nga ma Makedonia. Si ishte atmosfera gjatë uftimit, kujtoni gjithë? Gjatë asaj uh, uftimi, atmosfera ishte se neve fmit me dy automobilet, ishi guvernanta, guvernanta uh, ki jeton të ke familja babës temë, edhe motrat tonë, vlezën, unë dy vlezën, tre motrat, këtë bashkë atjerë, neve si fmi nuk e realizumë. Kur edhëm në shkup atere, Në na tha nana, nana kina no. e në tha, jemi në luft. E në në shpigoj se situata në Shqipni u prish, e do të isha dhe tha, do shkojmë në Tyrkije, do të kthejmim, mas njësa kohë. E mërim në Stamollu, taku akum e mërëtin. Për parës të mërim në Stamollu, ju nuk e mendonit që zdo këthejeshit më në Shqipëri për Thuaj po, se gjeshtë dhjetë, asë e është një gja, një moshë, nuk kuptonit asë dhja. Nuk kuptojshim gja. Po të rriturit ju thonin me ju, ndi eshin keq, ishin të shqetsuar? Po, ishin shqetsu, po nuk në gazojshin. Po. Në ose baba ata kishin tristes, si me thanë, po nuk në gazojshin, dhe vi ishin fmiri. Ta nuk deshin me në trazu, me në shqetsu. Ne e realizu ma vonë në shkup, kur, kur mërin në shkupë, zonëm një shpi atje, edhe gjdo ditë dilshim me shetit dhe po dhejmë në anës unë. Kur do të kemi, do të kemi, mos më u mërzit, thonë të. Ju do në të këtheshet në Tiranë? Po, po, në no. Tiranë atje, përse atje ishte veni unë. Ne duket se duke një dy javë atje, dy javë. E në pasaj hy, hypim trenit, bon. Sofia, Istanbul. Dhe Ga... mbritë në Istanbul. Mbritë në Istanbul, atër e mreti zogë ishte në Istanbul. A i kështë mbritur për para jështë? A i kështë mbritur, ishte në pera paras atje. E në bile sot pera paras i ka një plak atje, dho ma një kine e gja shumë dit. Oh. Kanë vu, mreti zogë i shkipmis, ka jetu këtu, ka banu këtu. Atër e baba e në mreti, kanë caktu me netë në Tyrki. Erdhë prezidenti... Kam breti zogë dhe, dhe baba juaj vendosën që të qëndronin përfundimisht në Turki. Të qëndronin në, në Turki, pëse kishte shumë shkiptarë në Turki. Po. Edhe mbreti zog, kjellimi mbreti zog, ishte me hap aktivitetin. Po. Me bashkëpunu me shkiptarë të Turkis, edhe me, me, me luftu fashizmit. Si e pritën të Turqit mbretin? Turqit e pritën shumë mirë. Po? Prezidenti i smeti në një, e priti, erdhë, e në i tha, gjeni një shpin të bile i tha një shpit mafë, tha, gjeni këtu, vetëm tha, pozita i onë, tha, do me thanë, kjeveris turke, ose të po? sot, jemi pa anëshëm, ose jemi me një pozit neutral, Neotrade. E ne i tha, më redizok, euh, nuk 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 dëshirojmë, të shi, ki të kini një aktivitet këtu kundra Italis, ose kundra fashizmi. Atër e me di zdo Presidenti mur... Turk, Turk e thiri në takim në Ankara, apo erdhë jo, në Istanbul? Jo, dhe... presidenti Turk i shmeti në një, një erdhë në Istanbul. Po? U takun. Ku u takuan? U takun në hotel atje në... Në Pera Palas. Pera Palas. E në bide e uh, maj men unë, me më reti shkojnë në taksim, po? e një vun një lule atje, kujtimore për ata Turkun. Po? Pani një, një gjest atje. E në pastaj, si e morën veshneve, pëse këtë detajet nuk i dishim, mre të izok të aktoj me, me hikë, me shku në Evropë, me vazhdu aktivitetin politik. në veprimet kundra okupatorit. Pra shkaku që e ju lërgu nga Turqia ishte, sepse Turqia nuk e lejonte nuk e, që të zhvillon të aktivitet politik. Nuk dëshiron të po, me, me mobilizu shkiptar e Turqis. Pra mund të jeton të, por nuk mund të mere me politik. Ajo ishte. Po? Atere, i tha babës Tha, hajtë një me ne, po shkojmë në Francë. Kjedhimi ishte me shku në Francë. Po. E baba kishte maru studimet në Istanbul. Po. Ka pasat, ka ba atë liseu në... Gala Vesaraj? Daru Shafaka, ki ishte liseu uh, drejtësis. E ka ba pasaj universitet, ishte avokat, baba. Atër baba tha, unë me moshën i kam, Unë pori këtu me fmit, juve vazhdoni, e ne më dihmoni. Pse neve kur dur më ka shkip kemi dalë pa gja në hiqë. Si pa gja hiqë? Pa, pa asë një pare, asë asni... Neve kret jetën tonin, ja kemi borë që mërë ditë zogë, e families... Pra ju lërgot nga Shqipëria pa asë një të ardhur? Pa asë një të ardhur. Baba ti jetë shumë mirë, se kur u votu këtu në parlamentë, e reforma agrare e parë, po. mreti zogë kishte pengesa, ga bejlert. E në baba im ka qenë i pari, ki ka dhanë tokat, ki ka shpërdanë disa ga tokat e tim. Po, Falës. Pas, Pasoni pas, ma te përse mreti zogë. Po. Edhe, kur dullëm neve, dullëm për një herë. Pra ju i këtë me plashkat e trupit në Shqipërin. Me plashkat e trupit. Po. E ne, e ne, Ka ditë ki kemi mërinë Turki, deri vonë në Egipë, mërët i zokë në ka Në ka Në ka edhiku. Pra ju nuk e shëqëruat në nuk u nësën nuk, nuk, nuk tim? Nuk e shëqëruam, se baba kishte dëshirë me nejtë në Tyrki, kishte mika tje. Dhe ju vetë u vendosët në Turqi? Unoni? Dhe ju vetë që ndruat në Turqi? Kretë, neve gjashtë fmi, edhe no. baba, e në nana, këndrum në stamodhë. Për sa vjetë? Këndrum në stamodhë kati 8 vjetë, dhere 1924. Në vdikë baban 1924, edhe në 1927, më e t'i zokë ishte në Egipt atere. Po. E në qoj kolonel Hysen Selmanin, e në njipin e ti, komandant Sadi Doshishtin, e në marë. E në në prunë në Egipt në Aleksandri. Me se jetuat gjithë 7 viteve në Stambul? Me jetu, me gjithdo gjash muaj më e t'i zokë në dërgon të pare ga Londra. Dhe ishte stabilizun në Andri, n parë House në veri, jugën e janë vishë, a i nga dërgonë të pare. Me ata pare ki nga dërgonë të e mëreti zogë, neve shkojshëm në shkollë, ki mësumë, unë kam maru shkollë në e mesme në Turki, e ne jetojshëm me ata... A kishit djeni se qëfar për ndodhët me mëreti në zogë në Europë? Po, atje, po, baba kishte e lajmë, gjithmanë, mërë shumë letrat, e ne princeshët në kishin korespondencëm. E në pasaj, unë filova me lezu gazetat në moshën të të nënë vjetë, e mësova shpetë turkishten, e baba nuk e din të turkishten e re, din të turkishten osmanli, që me tha. Me gërma arabe, po. Me gërma arabe. E në unë të lezu e shifëshe, e kuptojshe se ishte luft në Balkane, në Shqipëne ishte okupu ka italian, ka gjermant, do me thanë situatën e dishim paka shumë. Baba ishte ndjeni, e nja dhe të baba se të ashtit, kur të marroni lufta, do të kthejemi, a i kishte shpres, e në neve. Por, po? Por, por? por a i fatkeksisht usmu, e, në roj jetë atje, e në atere u do të rumë me marrë një shpitë voglë, mëndë voglë, po, mundësit ishin mëndë ma, ma, voglë, mëndë voglë, edhe në 27. Në 27... Kure kuptuat ju, Zoti Zogu, që nuk do kthejhesh një të në Shqipërië? e kuptum kër komunistat e murën për shtetin ndorë, e kër shumë shtetet huj e, e njofën regjimin komunistë. Mm. Për shemë në Franca e njofi. Pa. Anglia nuk e njofi, as Amerika nuk e njofi. kishim shpres kë anglo-amerikant neve. Por a e dini tjo që komunistët ishin fëgjizuar shumë gjatë luftës në Shqipëri? Nuk e dishë. Neve kishim lidhje, Abaskupi ka qenë me ne në Turki, për po, se të vinte... Ju jo e keni njohër personalisht? E kam njohër personalisht Abaskupin, baskupin, po? ishte miku në gusht i babës tonë, edhe a ka fillu aktivitet në Turki, pas u fut në Shqipni, u dërgua nga mbreti zog në Shqipri? Po, me... me mos me thanë me urdin, me kshilin e mbretit zog, e nga Turkia u, u fut, e ne muri pjesë në rezistencën kundra... okupatorëve, okupatorit. Okupatorve, e ne pasaj kundra komunistve, ku filoj ajo ka ardhë në misioni anglesë këtu më duke. Dhy misioni anglesë kanë. Po, në 24. Me atë gjullin Emery Am, Am, e ne ajë Maklini. Maklini McLean. me N.I. Davis. Por ju nuk kishtë asë një informacion se qëfar ndodhë të brënda Shqipëris? Jo, asë pak. Kishtë vetëm informacion për jetën e mbretit zog në Fransë dhe në Londër në pas. Në Londër e në Egipt, kura ju na vendosë. Në pritën mirë në Egipt, mreti Faruk e pritën mreti në zogë. Jo, para se sa të shkojmë të Egipti, unë kam disa pamje interesante, disa filmime të ruktimit mbretit zogë, në filim në Varshavë, më pas në Stokollë, dhe në momenti që kam britur në Fransë. Nuk e di nëse regjia i ka gati njëra mbas tjetërës. Materialin e parë për vizitën në Varshavë. Po, pa regjia ndërkot duhet a ketë gati, materialin. dhe realin, është mjaftë interesant, sepse mbreti zogë bërë një uthtim shumë të gjatë për të mbëritur po, po. në Francë, për të ju shmangur Italisë dhe Gjermanisë. është vizita që ka bërë në Varshavë, ku si pas informacioneve pritja në në stacion e trenit Varshavës ka qenë madhështore, sepse vetë Polonia po kërcënoj në ato momente nga Gjermania naziste, pra prite që ti ishte pushtimi. Nuk e ti nëse është gati kronika tjetër e Stokholmit, po ashtu në Stokholm është pritur si kretar shteti, pra ishin dy vënde që nuk e pranonin pushtimin fashist të Shqipërisë. Êshtë... <të> Privant a travers l'Europe, lor voyage d'exil, Les a conduits de Salonique à Riga en passant successivement par Istanbul, Bucarest, Varsovie et Guinna. Le roi Zobou et la reine Géraldine arrivent à Stockholm. Au cours de leur séjour dans la capitale suédoise, les ex-souverains d'Albanie font une visite au jardin zoologique. është pjesë e vizitës mbretit Zog në Stokholm, ishte në rukëtimin e ti për të mbritur në Paris, ku a ju vendos në Versaj, në një nga shatote famshme të Versaj, se cila kështë qenë pronë e mbretërve, që të të ishe familjes mbretërore britanike. Nuk e dinë se regjia ka gati dhe këtë material? Apo mundi, ju në tërkohë nuk kishit asë një informacion se qëfar pëndodhë dhe me uftimin e jo, mbretit? vetëm mund, mund të ashtoj këte, se për se të mërinte në Poloni, mërit i familja mërit nore, u pritë shumë mirë në Rumani në Bukarest. Atje i pritin si krytar shteti, e në runë atje, në pasaj vazhdoj rukën. Ne vë në atë kokë nuk e dishim, kishim lidhje me familje, po si e dini juve në kokë luftës, po sta... Ishte, evonuar? ishte evonuar, ene, e vënuar? Ishte e vënuar, e ne... E murën vesh ma vonë se i u stabilizu në Fransë. Përse mbreti zogë zjodhi Fransën për të stabilizuar? A i kishte shpresë se Fransa do të tihmonë të rezistencë. A i kishte korespondencë në atë kohë, edhe me, me autoritetet francesë, edhe si e dini juve, Shqipnia ka qenë frankofon. Po. Bon. Me atë... Uh, at liceum francez. Me liceum francez në Korç. Edhe ma vonë, do të shifin, do të ju shpegoj ma vonë, a i kishte shpresë, po fatë kekësisht, Franca nuk ishte në pozitë me dihmuë. As me e tin zog, as se u Se përse nuk me të beten, u ata u dorëzuan dhe u pushtuan nga Gjermania. Edhe kur mur vesht me e tin zog, familja me të nore se Gjerman po po hynë në Francë, atërë u dojtëru me shku në... Në Londër. Shkoj në ju jugë e Francës, ga bjarit që kaloj në Saint-Jean-de-Lys, atje mori një anije... Që ishte anija fundit që u lërgua nga Franca. Nga Franca, e në Në Liverpool që e Ka Liverpool i shkojnë Londra atje. Shk po. Kjellimi ti ishte me formu në Londrë kjeverin në mërgim shqiptare, Se si e dini ju, anglesë kishin pranu kjeverin greke në mërgim, kjeverin polake, polake, polake çeke. kjeverin jugoslave, jugoslave. edhe qeke. Qekoslovake. Qekoslovake atere, po. po. Kjellimi mretit ishte kjo. Gjatë këndrimit në Angli me eti të ka pasë e në komunikacion me Charles de Gaulle, me General de Gaulle. Gjatë këndrimit në Londër? Në Londër, po. Por, Angles nuk pranun kjeverin në mërgim shkiptare. Përse nuk pranun kjeverin? Nuk e pranun, atë nuk e kuptum, se mu më duke që Angles lu ishin dy, dy po? anë, dy loja. Një anë me neve, nacionalistat shkiptarë, kishin legalistat, balistat, atjerët, edhe me anë tjetër me komunistat shqiptarë. Përse luani një lojtë dy fishe? Ta shtë e ajo, ashtë geostrategia tyme ka qenë me, me shputu grekinë. Hadhi tyme ka qenë grekia. Franca gjithman ka pas sempati e mështetje për Serbin, ose Jugustavin, e këta e përdorëshin, si e kuptova ma vonë, përdorëshin qeshen shkiptare vetëm kundra Rusisë, po. me e gazu se juve mos, mos e përzi një Grekin, komu, se ka pas e në luft civil në Greki pas taj. Pa du shimë. Ma vonë. Për -po. pra atë qeshe nuk nga dihë neve, atës nuk kishin interes kërkë. Zoti zot i Zogun, ndërkohë po. në vitin 1920, mbreti u vendos në në Londër, ku qëndrojë deri në vitin 1927. 1926. 1926, në falë. Por parë se të vendosë në Londër, si kur se thashe e qëndrojë në Paris, nuk e dinë se e kemi gati kronikën, Le roi Zog d'Albanie, la reine Géraldine et leur suite viennent de s'installer au château de la Meille. Tout le monde a encore présent à l'esprit le tragique destin de ce couple royal chassé de son pays par le coup de force italien du 7 avril dernier. Souhaitons que la gracieuse reine Géraldine trouve sur la terre de France l'oubli des atroces moments où elle dut s'enfuir devant l'envers. U largu ga Londra pëse nuk pat mështetje politik, ba. nuk pat mështetje më politik, atere kret ata dhe ki bani me leti atje, me Antoni Denin e me Qërqini, nuk nuk dhanë rezultate. Nuk funksionuan. Nuk funksionuan, e a kishte shprejës e dëshirë me u këthy në E në bile i, i tha anglezve, që më qoni juve në Shqipni, unë me ba referendum, përshim popën, po të zgjedi popën mretnin, unë un do të vazhdoj, po të zgjedi popën një form tjetë regjimi, unë do të pranoj. Po më duke që është një sekreta që një kur dhuba që, njëher i than jo, njëher e thyrën, me anë e nanës me të ne Gjeraldin, i than, bahu një gati do të qojmë në Shqipni. Po. E në ajë avion, këj ajë du, ajë nuk e, nuk rranë kurth. A i tha, që di, ta shti për një hekt, du me më qunë në Shqipni. Në cilin vit ishte? Ka qenë në 22-23. 1922-23? po? atere, aja avioni më duke ka arzu. U rëzuan me zde? Me zde. Pra avioni që do të qonë të mbretin zogë në Greqi, u rëzuan me zde? U rëzuan me zde. Ta shi, a ishte koincidencë, a ishte kurth, nuk e di, po... A nuk pranojë ashtu, se u që se për një herë i thanë, ba u gati do të qojmë në Shqipni. Atërë vendosi me shku në Egipt, me Egiptit si e dini juve, ajo dinastia me Ishte njësë... Shqiptare. Shqiptare. Që vinte nga Muhammed Aliu. Me medali pasha, po. Edhe me faruk atërë e thiri, familje mretnore, mretin zokë, ata erdhen në Egipt në 1926. Ndërko, Mbreti Zog, në vitin 1926-1927, kur ju keni shkuar në Egjipt, po. i kishte humbër shpresat tje, do këthej, në Shqipëri? Jo, a i vazhdoj aktivitetin atje, po. kishte për krahën e kjeveris e Egjipjane, e i afroj kret opozitën. Të shi, pika kryesore këtu ishte se Mbreti Zog atje afroj kret kundrështar të ti, si për shemë Mustafa Krujën, po. Ali Bej Këllëcyrën, Uh, ishte i kjo Aguagaj. Të cilët të gjithë bashkë ishin, bashk ishin... emigrant të regjimit komunistë. Oh. Ishin lërguar në komunistë. Po, oh, ishin kundra me të zokë, kur ishte me të zokë oh. në pushtet, ishin kundër shtarë. A i afroj. I afroj u bashku me, bashkëpunoj me ta, për që eshen komptare. Se kishte dëshirë me i bashku shqiptarët me, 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 me bani forcë, Me, an, me dihme në anglo-amerikanëve, përse do të vim atje, po? e në tu, me që vullnetarë shkiptarë në këtu, me hudhë me parashut, e me ba një, me kryu një kry ngritje në Shkipni. Kishte informacione nga Shqipëria, brënda mbreti zokë përsa ko jeton të në Egypt? Besoj kë po, po, po pa unë, un isha student në atë kohë, nuk ishe në për sekretet atje, po? si, si kam jetu, Po a i kishte lidhe me anglesë e në anglo-amerikantë ki preparunë atë uh, operacioninë, si e dini ju, po. ki u bakë trastia madhe. E Kim Philbit. Kim Philbit. Unë un majmen një epizod atje, një nga këta oficerat të medhi, zhok dy ishim vullnetar, kapiten Zeynel Shehu e një kapiten Halil Branica. Po këta pranun me shku, e në ishte një një ri, e kjo është në haqë gjyli. Me ma men shumë mirë, kur vinte të një shpi, nana i thonte, të orë bire im, ke hy një herë, dy herë, po mos hy kanë me të kapë. E a i ma i zoti ka këta, ma ka kënë Hamit Matjani, kështë e lidhe. Ju i njënit gjithë gjitha persona? O, Ta personat i njëfshë. Bon. Po, Amit Madjani nuk, nuk e kam pas jo. bon. kënaksi me njëfë, përse Amit Madjani ka që me vërtet trim e në trastuna, të e kapën. Bon. Po. e maj men atë, po pasaj maj men se kushkova një ditë në palat, dulë fjalla se i kanë kapë oficerat. Edhe e ne vundëtarë shqiptarë. Komunistat kishën këtë planën tu, Rusia i jepte, a i i jepte Rusive, rusëvet, e në ata i epshin tiranës. Lajmet, ata i kapshin, i kanë kap. Kjo haqë i gjyllja, kjo i riu, kjo e pa kër e hudhë në parashut, e pa se i anë posht, e në shtiu, e vranë. Ni ga bashka dhe të arton, ki zogist, e, je, rujet, e kara, po ka qenë zogist, ka në rujet, ka qenë halil në në Francë, a i dyherë ka ra, po dyherë ka ra me, me vend Të gabuar. Të yes, gabuar. Dhe nuk e ka bëndat. Ata pilotat ishin Polones. Po. Si ishin Angles. Po, ishin organizua Angles atë. E, e dyher ka shkutu. Në vitin 1926, kur më britin Egypt, dhe në vitin 1927, kur ju më në Egypt, cilat ishin raportet e mbretit zogë me Faruku në Egyptit? Kishin shumë raport të gusht, miksor, po? bilenat kohë në 1927, në kur erdhëm në vend në Egypt, një ga motrat të mreti Gjok, një ga hadha tonë, princesë Ruhia ishte shumë smurë. Po? Oh. Edhe bile një natë, erdhë mreti Faruk, mreti zog, në shpinë e mreti Gjok, edhe murë kishte një automobil sporti, a i vetëm shkoj me marë gjakë me, me shputu princeshëm, se kishte nevoj për, për transfer. Vetë mbreti Vet Faruk? Vetë mbreti Faruk, shkoj. Unë kam kjena tje. Mbreti Faruk, ku ishte vendosë mbreti Zogë në Egjipt? Në Aleksandri në Cairo në fillim, po? me një hotel, në mena house, e pasaj, edhe në Aleksandri, pëse klima në Aleksandri është e butë. Dhe bleu një shpi në Aleksandri? Në fund bleu një shpi, po Po me kira është e shpi, pa dati që i thushim ne, është e me kira. Në fund, në rafetet e të fund, 1950, atëre po? bleu shpi dhe mbreti Faruk e viziton të... E viziton të regullisht, e në mreti Zog shkon të në palat, në montaza, palat i montaza, po. në Aleksandri, e në kishin lidhe shumë gusht. Edhe... Qfar gju e flisnin të dy? Mbreti Faruk edhe mbreti Zog flisnin turkisht. Me njëri tjetër? Me njëri tjetër. Se mreti Faruk zdin të shkip. Po. E në unë kam fjallos turkisht me te, pse Në ka thirë fmit në palat, për qaj, Po, qëfar kam... personaj ishe mbreti Faruk? Ishte një personaj me pak shtu, ishte shumë sempli, i dashtun, do me ta. Por politikisht nuk e di, a i dështoj. Nuk... Uh, mreti Zoki kshedoje, i këshëdoje, shumë i i pëtë këshila. Që? Ki të hapë sytë pëse kanë rëmue për e ashta. Vishin vi këtë pashadartë, ata ki kishin pozit në Egipt, vishin vi ke mreti zokë me u kshilu. Bo. Kjo ka tjenë një. Pra na i naseri, do të vim ke Naseri. Edhe ish prezidenti Siris, shukry ku atli e kjo ishin. Ku atli u, po. Ka tjenë miku në gusht një mreti zokë, ka pas e aj origin shqiptare. Po. E na e dihmonte, aj ishte... A ishte në mërgim, në fakt, nuk ishte në pushtet më në Siri. Mas disa vjetër, në nimi e kur ba revolucioni në Egipt, Gamal Abdenas... Të mbetëm po, dhe njërtu, po, pra raportet e mbretit Faruk me mbretin Zog ishin mjaftë afërta. Ju tafër. thoni që aje viziton të edhe pa... Po, në atë kohë ku ju thash hadha u kur vdikë princesha ruhje, mreti Faruk organizoj në Kajro funeral shtetëror. E në bile qoj njevës të ma thafër të atje, e në varosën në Kajru atje, në Mokatam, sot po i gërkojmë atë vërat përse i kanë kan nërshyë venet. I kan, do me thanë, ajë ishte njithë shumë hafrë me mretin zokë. Kohë të funit, më duke që një ftofëci ka pasë. Por qështëve? Por asysë e mretin zokë e këshilloj atë. E këshilloj me hapësytë mundë. Kështë e rëmuja në Shqipë, në Egjipt. ata dhezët musulmanë. Nahas Pasha, kështë kryuministë një kohë kështë, ata dëshën me rrdzu mretin Farukë. E mretin zog i dha këshida. Që nuk i pëlqyen mbretit Faruk? Nuk i pëlqyen. Po. Dhejtë me thënë, si kam marrë veç të unë, nuk, nuk isha në sekretun. të unë në lidhë ma vonë, të t'ju garzoj oh. ati. E nodhi, që nodhi, u ban revolucion e Egyptian, edhe u do me ti Faruk me abdiku. Ndërko ju ishit vetë në Egypt? Ne ve ishim si vetë. Ju personalisht ishit në Egypt? Unë isha me nanën, me motrat... Dhe jetonit bashkë me mbretin? Jo, neve kishim një villa tje, oh. afer, na, na, me kira, shkojshim në shkollë, Mreti kishte shpi në vetë, e në princeshët kishte shpi me një venë. Po ishme afrëja, një kimetra, kujtë ku e, e në neve në mantë e mreti atje, në pagon të shkodhët, po, në pagon kjeran. të kiranë kretë. Po në momentin që mbreti Faruk urdzua dhe në, në pushtet erdi koloneli Naser, që fa në do? Kër e dhe koloneli Naser, neve nuk dishim si do të nodhi situata, atëri nërhyni kjo shëtry shëkry ku atë liju. Ishë kërë ministri Siris. Ishë kërë ministri Siris, edhe shkoj u taku me Nagibin, me general Nagibin, përse kërë ba revolucioni atëre, e vunë prej pre, si prezident, e vunë general Nagibin. General ba. Nagibin ka qenë një patriot, ka qenë kryetari klubit oficeravet. E në kishte mi emën, në edhe nuk e njëftë e njëri. Edhe shkoj shukri kjo atliu, neve duhet të shënoj këte, se mretin zok, mretinia shqiptare ka pas le, legatën në Kajru. Në Kajru, po. Me Zotin Sula. Po. Edhe shkoj shukri kjo atliu, me pa në gjibin, me tha, si do të bajë kjo punë për mretin zok, për legatën. A i tha, do të vazhdoj. Po fat keksish, do si dul ma vonë, Nagibi nuk kishte fuki. Këtë fuki ishte kishte oficjel, e kishte në oficer në aseri po. me grupin e vetë. Mas ki u tërhek Nagibi, general Nagibi, uh, punët fillun me me u shketsu për Bo. ne. Pse? Keveria egipjane në mjëdhi legatën e njofi keverin komunisht Shqiptare. po. E pastaj kitën pengesa. I thamë me t'i zokë, juve kini jetu, ka që vjetu, kini pas imunitet, imunitetin tuj nuk e pranojmë. E atëre, fillun me në thanë, i kanë bloku ata pak paret ki pat me t'i zokë atje. Pra ja blokuan paret sekestru, për t'i zokë? Ja blokuan paret. Dhe shme ja se ke strup, që thanë, nuk kini pagu tatime, nuk kini pagu dogan, kur kini ble otomobila për shemblë, ja blokunëm. Atere, me e t'i zogë ishte smunë. U smu me zogë. U smua që në Kajro, që në Aleksandri. Që në Aleksandri. Po? Kishëm shumë pëngesa si me jetu, pëse ishte svita me e t'i zogë. Ishin oficerat. Sa veta bëshin gjithse? Ata bëshin ja, me ja 20 vetë. Pra 20 vetë ishe grupi i njerëzve që shëqëronte dhe jetonte bashkë me mërë të me, me neve, e ne me. Dhe ju me bashkë. E ne neve, ishim gjarë. Pra 20 veta që prisnin gjithë nga mbreti zogë. Dhe, dhe ju smurë në pati... këtë ko, qëfar smundi e pati në këtë ko? Pati njerë o ilcev. Po? E në ilcev në ka pasene për para se të bajnë shmret. Mbret, to. po. E, ka kënë në Austri, e mduke që mas u u ba kancer. Pra na i edhëm në Francë. U diagnostikua me kancer? Po. Po, po? atere jo, atere jo, nuk kishte ylcevin. Po, me këta probleme kina më nodhën, kur në sekestru në kati, s'kishim ma me jetu. Edhe kjo kishte disa avokatë me jetizok, kishin lidh me pushtetin e gjipësjant. Po? Këta në gjyë e shtojshin. Po? Të me thanë gjyë, pëse neve... E shtynin gjykimin. E shtynin gjykimin. Atere një ditë, një një avokat i ri, ri Ahmet e kjo ishën atë, zotja Ahmet, Erdhë kjo keneve ke në vilën tonë, e një razë ishte mefesa, ishte oh. rik, në zilës. E ishte me feza, ishte një avokat i rikë, ishte studiu në Angli. E në ja hapëm dërën, e pritëm, tha, a ka mundësi me më quë ke mërët i zokë, kam digju oh. se juve jeni nga familja mërët i zokë. Tha, shpo, unë thar, po, po të qoj ke në në mërët neshë, pëse unë oh. kishe lidhe me në në mërët Gjeraldin. Gjithman, me mërët i zokë, takojsh kojsh pak ashtu, pisa. Oh. Edhe unë e qova këtë metrë Ahmet Ali e E qova ke nana mretnesh, i thash nana mretnesh, ma dhin thash kjo është avokat, kjo donë me ju projtë, me marë për sipër, e ne jipëne, nuk donë gjanë. E me vërtet, kjo avokat e gjipësian, ma mirë se ata avokatet ishin italian, italian ishin ata. Avokatet tjerë, po? Ta, ta, ishte metrë beleri e... Ky në gjash muj afat, me një afat të shkurt, fitoj të dy gjykit. Dhe ju i rimorët mbrap që parat? Parat ata pak kim në metën, po për para asajt, ata në ban në rrethekun një dit, pëse kishin, kishin me ndu se mret i zok kishte arë. Arë në shtetit, po, arë në shtetit, se arë në shkiptarë. Po, rëthuan rezidencën e mretnisë? Rëthuan rezidencën e mretnisë, policia e në Unë shamë më rina ka më bajshë e sport, unë isha gjallëri atërë, isha një së të një Edhe më thot nana, shko shpetë ke mreti, thot kanë nevoj për ty. Unë isha atje, kure pashkë ishim më rë rëtheku, e në kretë oficer të mreti dhe leka, pa. atere, princë leka pa. atere, me halë më dha një, një pushë. Kjo pushë një... Pra kështë vendosur të rezistonte i rrethuar nga ushtria? Pra, kjo, kjo është tokë shkiptare këtu, Nuk da. hyni. Kur edhe unë kedera, ishte kapiteni, komëshi jonë. Ajë, më tha, ju lutë më tha, zoti Shkënder, tha, thuj mretit, unë vetëm do të firmos proces verbalin, si da. i thoni. Nuk do të kontrolojnë. Kontroloj. U futa unë adje, më tha, mreti leka, të ashti mreti leka, po i dhejm, atër ishte prins leka, më dha një kubure mu. A i dhoni kubure, pistot. E tha, shkoj, atje ti ke do të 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 ata nuk kanë me hymena. Kjo është tokë shqiptare. Ja, unë friksova të të jetë me ta, unë s'kisha majtë harë. Kur më thaj kapitenja <laughs> e gjipshan, shkova, gërkova në në neshë. Kam pas lidi, a ju më donë të efort në në neshë. E në dulë në në neshë, më tha, i thash, kështu, kështu, leni e ty, a i kam e badi, kam e firmosat proset vërbër, në kam e hikë. Ka vazhdu të të orë, rethekimin. Po? Po nuk e di se mredi zokë kishtë uh, si e thirë atë si e kjo në kryetet në bashkist e në konsullin përgjishëm i Anglisë, ishin mrena, o, i firmante mrena. mrena, i pengë. Po, po unë neve se dishëm. Mm -hmm. E në shkoj në në mretnesh, i tha mre, mretit, i tha skënderi më thotë kështu, kështu. Aj, dula tjemi, aj, kur zemrohet pak, mërë të i dhëtë, Orë mi që imë, më thonë të mi më thonë të... Thotë, hikë, se këtu e shkiptare. Ku ta ka dhënë dhe ty, thash atje. E shkova ke gjami me atë... Pistoletë. Pistoletë, në të, të pritë, kretë ishë armatosë. edhe pas taj, nërhyni kë kërëtari bashkizë egyptian, ishte një pashë, e njifë të medinë, e, e lamë me hyë atë e, atje pashë se kitën kasë, Në atë kasë, ba. kishte ishe, si i thonë, Flori, po? o Reshadie, si i thonë, o Osman Te ja ka ba, ja ka ba, i, i ka pru, ka turke, ka, ka kishte marrë me vete, me ata kimi jetu, me ata turkish, moneda, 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 floriri, flori, otomane. Floriri, otomane, Reshadie. Reshadie që ueshin. I po. kishte në kasën e I tim bretë? Po. Po, I kishte atje, ishin nga disa, po, nuk ishin, po i kishte majta, si kujti majta. Po, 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 En e në me ata kimi jetu me hik. Kur fitoj gjygin, mreti, në seri i qoj fjallë, i tha jini një shpinë, tu i mund të rini këtu, a i usmu. Në në mret e le princeshat, tha me... sen, France? në do të në Francë me... Përse në Francë? Në Francë, pëse kishte, në në mret kishte motër në Francë. Po? Silvian Muzulje, kje njifni juve, gjalën e nifni, po? uve, ka deputet, rënu Muzulje, e tha, po shkojmë në Francë, e ne atje, janë profesora, e ne edhëm në kanë në 1955. Po. Dhe u vendosët në kanë. Po, u vendosëm në kanë. Në qarë vëndi vendosën? Kërë kishte një shpi me kira, po bleu shpi? Me kira, me kira. Fatë keksisht, ata pak pare e me kira, nuk bleu një shpi, se nuk dishim dhe. Doktorët në thoshin duhet me shku në Paris. Po. Atje ishte klima ma mirë në kanë. Sa vjetën u... dhejtet në kanë? Uh, Ata nejtë në kanë dheri në 1916-1919 e një. Unë unisa për Anglijë, më një si nana mretnesh në Anglijë, shkova në universitet, bon. më apagu në universitetin atje, edhe në Francë në 19, 1916, 19, 19, 19, e zunapun atje si ingenjër kimist, e mretin e takova atje. Në Paris. Në Paris. Po Na në kanë, blom. gjatë viteve që ishte në kanë um, dhe ishte student, vjet, shkonit dhe takonit? Po, gjdo vjetë për pushim, shkojshen në kanë, rishim me te. A e kishte humbur breti zokë shpresën që mund këthejë në Shqipëri? Nuk e kishte humbur, po a, a, mendimi ti atere kishte nërshu pak, e thonte se duhet me ba një referendum për pa popli shqiptarë duhet të zgjede lirisht. Formën e regjimit. Formën e regjimit, e ne regjimi komunisht dohet të zhduket nga Shqipnia. Se e njifte, e ne filoj bilene për Kosovën, kishte... A, kishte. a kishte kontakte mbreti me komunistët? Ate nuk e di, nuk besoj se kishte. A, luk, a kishte bo? kontakt me Me General de Gaulle, në një mjë në antjën General de Gaulle i stat imunitetin diplomatik, E në bile kjo ka vazhdu, me t'i leka ka pas plak kishte, diplomatik. Kishte njohje personale mbreti zog me, me gjerërin dhe kërë? Njohje ndekor... e në me, me shkrim kishin letrat. Letrë këmbimit? Këmë atë si të në por me Shqipnin nuk e dipës. Kishte lidhe me me partit politik shqiptar në mërgjim... Po jo me regjimin komunistë jo në Shqipë? Jo me regjimin komunistë. Nuk kishte tentuar të kontakton të regjimin komunistë, apo jo, ju s'keni informacion? Jo, A ruhe i mbreti nga, nga komunistët, nga shërbimi sekret. Kreti ishte shumë njëriju larkë pamës. Neve atje, ha, dot... e dishim se emigracioni, ki nërmes emigracionit, kishte ki në spionat Njërst... komunista. Po. Në spion fam i famë shumë që juve i kini intervjën, ishte Jusuf Mullaj, kur e në po. Fransë ma vonë kë, a ishte në Belgjik, a i do ardhë me kjevim me vramre e zokë, po nuk gudzoj. A i dhej, ka dekleruar që unë nuk kisha ndërmën të avrisja, sepse mund të avrisnim, po të do. Nuk, nuk mund të avrisnë, ata të ishte, nuk kishte guzi, vetëm kër e pa bile mredin, a i ma e humi atë, se po. ka shku njerë, unë nuk isha atje, e, e a i ishte i qume nga komunistat, ju e Po, a kishte frikë mbredi se mund të avrisnin komunistat mërgjim? Jo, më jo dilte që lonë të cile ishte jetë ati në vitët e fundit? Jetë ati ishte shumë simple, me të zokë shetitit pak, pan vizita, po ma te për prit të njerës. Ku shëtiste, dilte nga shpia? Ka shpia në bashkë dilte, nuk, nuk, nuk shkonte në për koktejl ose në për restorante, restorante as pak. As pak, rinë të kërësisht i mbëllu, përse? Kishte frika, për në Jo, po jo, donte? aj, ishte jetë ati, aj, vezon të gazetat, bisedon të mjës, vishin ambasador të Pa. i bashkim vizit, e, kishte shpin afer ambasadës Amerikanë në Aleksandri, kur e bleu shpin, bleu një shpi ati, në fund, caktoj me bleu një shpi, po ishte kohë a funit. Kur do ele... reprezant... i Po, edhe, këtë reprezantimi ti, vetëm a kur bante, u ishte festa 28 në antorit, e bante një shpi njëherë, e bante për komunitetin shqiptar në Egjipt, me një sal, ati e shkonte në nga mretnesh e në princeshat. Mreti nuk dilte, a i ditë nuk dilte vetë? Nuk dilte, jo. Po, asë ja shpisë në, në plaj, mos në kanë? Në plash, po? konte kishim një kabinë në plash, ke palati mretit Faruk, ashtë të ishte një roj atje, e mreti atje pushonte. Neve shkojshim që... Pra vetëm në plajën Aleksandris. në plajën Aleksandris. Por në moment di që u vendosë në Francë, nuk dilte më. A në Francë nuk dilte ishte, nuk ishte i lodhën. Ishte i lodhën. Ishte, kishte humë përshë. Pra pesh, jeta e ti në Fransë ishe kërësisht brënda shpis në Cannes. Në Cannes. Can. Mas kanë në Paris, po kuri, kur nodhë... Në cilën zonë ishte në kanë, ishte në bregjë? Ablon, në kanë po? ishte në Kalifornie, kjo ishte në atë vend, po? ishte kanë nërshu 2-3 herë vila atje, Villa Kremen Bajar, Villa Pierre Gris, unë shkoj që gjdo vjetë no. për pushim, ka Êshtë një një është të vërtet që i ndodhej në vilën që dikur kështë jetuar Picasso? Nuk e di atë. Pra, në, no. në, në cilin vitë mbreti Zogu diagnostikua me kancer? Oju, në nimi e nënë që në kuru largum nga Egipti. Kuru shvendosët në Frantë. Në atë Frant. kohë. I ko? dhanë shprez doktorët? Nuk e di. Tretë me ju thanë të ashtë... Në vitet e fundit, ju thoni që a i kishtë e si mund të në Shqipëri? A i kishtë e dhe në frimën e fundit taj. Përse shpresonte? Nga i linë të kishtë presë? Besonte se një ditë komunizmi do të gjduket. A i kishtë e shpesë ki komunizmi... Pra i mendonte që komunizmi do të binë në gjithë botën, një thjesht në Shqipëri? A, a tje, do të fillon të, kund, ene do të ene në kjetër kundë, e në në Shqipëri. A, a... të shpesë kishte. Po, dhe të me ju than, aje kishtë edhe shumë shpes në Kosovë. A i gjithë manë për Kosovë. Neve atje kimi mësu, si fmi, që është në Kosovës e qamëris. A i bile në thonë të, kithë manë për interesat të shk shkiptarëve në Kosovë e në qamëri. A kishte, mbredizog, a kishte njohje, ose ka folur me ju për dritusit komunistë kohës? Jo. Me mu s'ka pas biset, ve mu vetëm... Unë kam pas biset me me të nëshën Gjeraldin për qështë e familjare. Por nuk kishtë asë njerë, nuk interesojnë... Jo, me mu jo, aj ishte me... Kishtë këshiltar dhe vetë, ishte uh, Sotir Martini, po? Ministrë Oborit, ishte Shambelani, Kemal Mesare, ishte njerës me kulturë për nartë ta. Të cilët qëndronin pranë mbretit? Pranë mbretit. Të, në Kanë? Në Kanë e në, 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 në Egipt. Në, në cilin vit mbreti u transferua nga Kanë në Paris? Në 1961, në filim. Në filim vit në 1961. Ishte rëndë kur u transferua? Po, po, ishte rëndë, po. ishte në janarë më duket. Ulltoj me tren nga Kanë në... Me tren ka o Po. E në pun në Ablon me një vila atje, Ablon, ashtë jashtë Parisit, En e në pasaj, nejti një mujë, dy mujë nuk e di, pëse unë e vizitojshë, unë punojshë atje, en e në e qënë spital në Syren, spitali Fosh. Po, në, në, cil, në cilin mujë? Në... Mars? Fe frur Mars, Mars. Shkurt Mars të 1961. Po. Por se të vazhdojmë spotet publicitare dhe vjojmë prapë. I me këtër sërish në transmitim në këtë intervjist të fokusuar të këtë vitet mërgjit në bretit zogë, një intervjist me Zodin Skënder Zogu, nipi mbretit Zog, djali vlajti, i cili e ka shëqyruar gjithë gjithë rukëtimit, përthuaj se 22 vjeqar, me pjesë-pjesë, pra në nërë fragmentare, në mërgim, duke një surqën nga Turqia, për të ambyllur pasaj në Francë, ku ishë ndodhur pranë vitet e fundit, në muajt e fundit tjetës ti. Zotë i Zogu, rikëthejmë sërishtë së të smundja mbretit, në shkurt ose në mars mbreti u smurë dhe a ju shtrua në spitalin fosh në, në Paris. Ju thoni që e vizitonit shpesh. Cilat ishim bisedat që bënden në, në dit të fundit tjetës tim për të zotë? Unë kur shkojshë me vizitu, dit në shtun shkojshë, përse punojshë e javën, ose dit në gjellë, unë hynë që atje e, e përshëndesi ja pus qadorën ose bavin, përse i kam pas si babate. E në dilë që a i shte me, me, me princeshat jetë ndeti gjatë në spital. Dere gjatë, ata jetojshin atje, në spital, murëm një një, si i thoi, një një saldë madhë atje, ata nuk frenshin, ata rishin me ta. Ata e kishin si babë, si vla, si... E, unë, 5 minuta një shë, pas e di që për jashta, edhe... Ndërko, personeli spitalit e dinte që ishte mbreti... Po, në dinte njëzir, për e ne vishin kretë shkiptarët atje, me, me vizitu, e di edhe po vim ka në fund atë ditë me 9 april 1961, unë isha një dit për para në spital. Bana vizit e më tha në anam në të më kjo ishin bubi mu. Po? Ajo Gjermania këtu në Tiranë, në Gjuvenë, ma vuni emnin bubi mu. Bubi pa? do me tha në Gjermani, gjali vokl. Edhe më tha, shkënder, tha, bubi tha, Qaja, thot, e na jo, ishte shumë fort, e forte. E në unë, ditë në gjelë, prapë, të shku në Paris me taku një mikë të... Në datë në nëndë prilë, gjithmonë. Në datë në nëndë prilë, nuk, nuk isha një jetë me shku manë me panë. Të shkova, pa. thash në nëndë prilë me jetë një, një mikë ga Turkia me pa. taku. Në tren të hecë, pata një, si thoi, një... Shqecim? Shqecim. En e ne takova atë miku një thash më prit, prit këtu ti, po shkojnë në shpital. Sa e dhe unë atje, ku ishte ora 15.05, e majmen. Po. Futa në shpital, një ga oficer të mreti të atje, ishin kret atje, kret garda pa? ishte atje, a i ndjemi kapiten Ali Qupi, më thiri mu, ta, hajdi, orë bubi, hajdi shpet. Sa u futa, a i dhe frymin e fundit. Në atë moment, më reti zokë, princeshve atë fidhun me kja, nana më reti neshtë atë ashti lutë e mizotit, përse shpirti më reti po hypë në kjedhë, si i thoni ju, edhe më porositi me shku në kisha tje, do të me u ajo është e katolike shumë eh, devo fetare, devoqme shkova në kishë e gjeta priftin atje, në shkova atje, banë një lutje, e më thiri leka, mreti leka. Tha shkënderë, tha, më dha një zarf, me disa pare, e tha, ti do të organizojsh funeralin, konvojnë, si me dha. No. Edhe unë më prisha shumë, se më djeka shumë. Edhe të nejsen, erdha, me organizu ceremonin. Atere u dëtërum neve, po? me majtë me të një zokë, me një salë të madhë, veçanë, e mundë, flamonin shkiptar. Po në spital? Në spital. Ene, por t'i bërë homajë? Por t'i bërë homajën, pritëm pëse të vinë shkiptartë. Po. E në erë nga Italia, nga Anglia, nga Fransa, nga Amerika. Pa t'i shumë njërës t'i erë? Shumë. Po? Pak të në pak të Po. Eni, edhe në pa vizë, a i general dhe goli dhe a urdhën ki të pranojnë, të palejë. Po, shifin i një moment. Po, atje kam qenë, po, bon. po, bon, po. Bon. Të është Ali Qupi kjo është. Lejka këtu. Dhe princesha dhe Salido Shishti. Ku kini keni marrë këta fotografit? Me një libër i kemi këta. Kemi anë bej me sare. Po. Kjo është makina që ka për për në varezën bretë? tje, në po. Breti. Kjo është muarem gjoka. A është njëpi sali doshishti, a i ysen doshishti, princesa Adilja Mrapa. E nuk kam kjeda atje me një vendë.

Këto janë imajët e fundit të mbretit zog duke u përcjel në varezën e tis në Mosgaboj. Në tje, po. Në tje të, të Parisit. Në ceremoninë e varimit, morën pjesë shumë njerës? Shumë. Pati përfajsu zyrtarët e shtetit frances? General de Gaulle, prezident de Gaulle, qoj në nën sekrete e shtetit. Në varimin e mbretit. Në varimin, qoj policinë, gjandarmerinë, krete shokinunë. Pra kishte polici dhe gjendërmëri po, po, që po, po, shëqëron të po, po. kortejin? Kretë kortejin. Për... Edhe qoj ngushlimit syrtare në në smret oh. Edhe kam kjenë në unë atje. Se unë e organizova këtë... Ceremonin. Ceremonin, edhe ashtë, një, ashtë interesant me ju thamë, se unë nuk dishe, më dha paret... Mbreti. Mbreti, mbreti leka. leka. Po. E tha organizoj. Unë po hecë në rrugë, edhe po shofë atje, si thonë agjensi funerale. Agjensi funerale. E ne po futëm mrena atje. E ne po ulem atje, po i thema sa i zonjës, ka marrë me banë një janë madhe, madhësore. Atje i mrapa shpinës asaj, ishte, një, një, një egyptian, një zezak mos me thana po. ishte, po më banë shenjë e shofë atje, ishte shoferi princesha në Egyptë. Shoferi, shoferi në Egipt, princeshet qi në Egjit, që ishte në një... kjo ishin. Po? Ky u martu me ishte dam dhe kompani, si i thonë, po? ajo një franceze, Suzane e kjo ishte në te, ki shërbën të princeshëve. U martu me këte e në ishte stabilizuat. E kjo ishte i shoferën punon të në garash. Kër në pa mu, e dhe në mund në ngrykë. Tha, që ka nëth, ka vdek me t'i zokë. Atera i filloj me kja, tha, ma le moti këtë punë. Tha, po? i bojrën, thash. Ja lasha ti, a i me gjysmë të qmimet, Organizoj gjithë ceremoni. Organizoj kretë fati, si ati gjeta unë rastësisht. Dhe në momentin që që ndodhe me familjen mbretrore në bazë vdekes mbretrore? Masë ataj, princeshat zunë një apartament atje, afër radios Fransës, radio po? Fransës ka tjenë në konjak zhej për para. E në nana mretnesh u tërhejk me një klinik, ishte shumë e dobet, po? u largu pak, edhe nejtëja një hafë, dy hafë kam shku me i vizitu pëse bon. ishte nuk, nuk mund të kendronë dhe në kam, ajë k'i ishte lothë. Edhe ma vonë mretnesha Gjeraldin muri një zuni në nëji në Paris, një apartmant të voglë, princeshat kishin ishin dëshirë me u këthy në kanë, bon. pëse k'i ishin nipin atje, tatin, bon. pësi i thoi princ tatin. E ata shku në kanë e në mes kësa i kohë kishin lidhje, kolonel po? Selmani, princë Leka, o mreti Leka, me Spanjë. Po? E në vendosën me shkullë në Madrid, i priti general Franco. Po, po uh, oficerët e mbretit? Oficerët e mbretit, tisa në rrën jetë atje. Në Paris. Një një shkojnë në Londër, po? më arem Gjoka, uh, ky Ali Qupi, uh, ishte Jusuf Begea, ne, ishte se fedin që adha ku Bajram Neli, këta nërun jetë në Paris, në Paris, në jetë atje, punun, disa punun, njipi, njipi këti salit do shishti a govja, a i punoj në hotel, tatin punoj në hotel si recepcionist. A ishte, a ishte e vështir jetë e mbretit në vitet e fundit në Francë? Ishte e vështir, pëse nuk kishte të ardhbës, edhe smundja ishte, edhe hadhi ki, A i kishtë e shpres me u këthu në Shqipni. Shpresoj dheri në fund. Dheri në fund. Cili ishte raporti i mbretit zog me Geraldino? Një i keni njërë nga afrë. A ishte një raport shumë, shumë i thjelë. I If, fort? I fort. Ajo e ka dihmu, përse ajo zotënon të shumë gjutuhuj, anglishtën, bon. si do moshë, e këshilon të mëreti në në mëretnesh, ku ko gishin kontakt diplomat huj, në në mëretnesh, Gjeraldin ka qenë gjithman, prezent. Ata nuk si. janë darë gjatë 22 viteve në mërgjit? Asë njerë, bashkë kanë me ata. Deri dhe... në minutën e fundit. Ndërko, kam dhe një, një pytit fundit. Ka njësur, ose është bërë publike një njësëm për të këtyrë në Shqipëri eshtrat e mbretit zokë dhe të pojqoj njerëzve o borri ti ose njerëzve që i kanë shëqëruar. Shfarë po bëhet me këtë iniciativë? Të shqik, ashtë ash marë një vendim nga Kjeveria Shqiptare, Shqiptare. unë, neve kimi taku me mikun tem ki ashtë këtu prezent, ki ka shërbu familjen me të nore, jashë zakonisht, po. jo vetë familjen familje me të nore, po edhe komunitetin Shqiptare, dhe i fëgjata është Zoti Ylcpa, ja ki e njëfni, jemi taku me, me Kry Ministrin doktor Sari Berishën, ka një vjet, ajna tha se është vendos, është formu një komision, në të cilën komision është Prince Leka, dytë, ki në vitin 2012, eshtëra dhe mbreti, eshtëra të mbreti zokë, dhe familjes sti, do me thanë, motra të mbreti zokë, vlaot ti, babës tonë, do. do të transferohen në Shqipni. Ambasada Shqiptare në Paris, ambasadori Shkelcija ti, do. Zoti Aliqa, Yljet Aliqa, më tha, se kanë marrë urdhën nga keveria me preparu këte. Neve shpesojmë të shqipë. A ishte shqip... amanetin mbretit zogët varose në Shqipëri? Po, po. Amanet, aje kalan amenet, ene, ene menet në një zheratin, bile ajo e ka deklaru ma vonë përse juve dini, ajo shpesa sajt ishte me, ukti, me vdik në Shqipëri. Në Shqipëri. Dhe i pyte fund, a ka lanë kujtimen mbretit zogët? këtë viteve të fundit. Por kujtimet të e mretizok, si di unë, i ka publiku u kolonel Ljusen Selmane. Selmane. Të tjel, dokumenta dokumentën nuk i dim, se shkam pas, por në këtë rast, dëshëruj me shënu se u ba një sempozion këtu në Tiran me një shtator 2008, qipër epokës mretnis. E u botu një librë ka një vjetë, ka një mui për para, kimi kënë këtu, perioda monarki shqiptare. Edhe neve në Francë, kimi një historian francës, Patrice Nashbore kjojnë, a i publikoj 5 vedhime, 2200 fakje, ka me e dërgu në ju vetë librin, historia e Shqipnis dhe familjes me të nore. Kretë ta fotografi dhe në atë librin. Dhe në ka dokumenta original. Ju vetë do të qatë femë në nesët, kam me ju dërgu. në ju falendroj për nërin kina kini ba e në tonë. shtonë. Ju falendroj edhe unë që ishit sot në studio. Falenderit, zëtë zogu. Dhe rëvër të lëshikues, do ndihë spotet publicitare dhe në pjesën e tre, do ndihë një dhe një material filmik të shkurtër, por që bën fjalë për gjithë karierën e mbretit zogë, që nga momenti i pari, largimit janë kërësish materiale filmike, që i takojnë pjesë jetës të ti në mërgim, jo pjesës ti në Shqipëri. Pra, një material filmik me aftë interesant, një pjesë të cilëve transmitohen për e rëtë parë. Ndërko, jurojnë natë në mirë dhe miropafshim.